Këtë shtunë në familje ime, do të flasim për endometriozën. Çfarë është kjo sëmundje? Cilat grup mosha i prek më shumë? Cilat janë simptomat e saj? Si diagnostikohet? Si trajtohet? E shumë përgjigje tjera do të marrim nga mysafirët në studio. Drita Kabashi, ginekologe. Endometrioza është më të vërtet një smundje shumë e komplikume, edhe është në realitet një smundje benigne, do të thotë një smundje që nuk është kancerogjene. I Belinda Halili, psikologe. Individi duhet të mësoj të bashkjetoj me smundjen e tij dhe duhet përmbi të gjitha të mësoj ta menaxhoj këtë. Ju presim të shtunën në Diete 50. Familja ime, emision me Saranda Bujupirama.